Po përshëndetje të përjuve dhe për gjithë shikuesit, jemi direkt nga qyteti Mitrovicës, jemi bashkë me nën kryetarin e komunës e Mitrovicës, Arjan Tahirin, me cilin do të bisedojmë rreth organizimit që pritet të bëhet pranese për në mbështetje të ishkrerëve të UÇK-s pra pas gjykimit që do ta kenë në Hagë. Përshëndetje nderuar, faleminderit për pyetjen. Përshëndetje, faleminderit shumë. Atëherë na tregoni cilat janë detajet që pritën të jenë pranesër për organizimin e protestës apo marshit që do të bëhet në kryeqytet. Pas njoftimit për të organizim të një marshi i cili do të mbahet nesër, qyteti Mitrovicës, qytetarët e Mitrovicës të gjithë kanë qenë të interesuar që të bashkohen këti marshi në mënyrë patësore dhe të përcjellin mesazhin e tyre, mirë po njëkohësisht edhe të reflektojnë mbështetjen për krerët e ushtrisë krimtare të Kosovës, të cilët padrejtësisht pra me 3 prill fillon gjykimi ndaj tyre. Përmes këtij marshi në një formë të përcjellim mesazhin se ne jemi bashkë, mbështesim ata dhe nuk pajtohemi me këtë padrejtësi e cila është duke u bërë ndaj tyre, mirë po jo vetëm ndaj tyre, ndaj shtetit dhe ndaj kombit shqiptar. Është prehur një vullnet i qytetarëve këtu për të nisur kështu nesër pra marshin. Ka një vullnet të jashtëzakonshëm të papar më herët në qytetin e Mitrovicës, ku të gjithë qytetarët e Mitrovicës, duke filluar nga shoqata të dalura nga lufta, nga veteranët e ushtrisë shërbëtore të Kosovës, punonjësit shëndetësor, punonjësit arsimor, shërbësit civil, shoqëria, rinia mbi të gjitha kategoritë e tjera kanë shprehur interesim dhe nesër besojmë në bazë të asaj se çka kemi parë dhe çka ne kemi qenë në komunikim me qytetarët e Mitrovicës, dikon në mendoj se rreth 5000 veta nga qyteti i Mitrovicës do të i bashkojnë moshit në Prishtinë. Si do të jetë ky organizim, nga ku do të bëhet nisja dhe me çka do të nisë? Organizimi është nga zona të caktuara, nga lokalitetet të caktuara të qytetit Mitrovicës, nga qendra, nga Shqipoli, Ilirida, lojët e tjera, Kushtova, fshati Brobonezh, Bajgora, Borja, Tuneli i Porit, Këqiqi, Shupkovci, edhe nga lokalitetet të tjera, pronë në mënyrë të organizuar me autobus, kombi bus, makina personale, kështu në forma ndryshme, vlen theksohet se dhe shumë kompani të cilat kanë një numër të madh punëtorëve kanë mbështetur këtë marsh. Kemi parë përmes postimeve, njoftimeve të ndryshme ku ata janë bashkuar, janë solidarizuar me këtë marsh, kështu që presim që do të jetë një numër shumë i madh i qytetarëve që do të bashkohen. Në çfarë kohë pritet të bëhet nisja? Nisja nga qyteti Mitrovicës fillon ndikon rreth orës 19:30 deri në orën 12, por kjo është ai intervali kohor ku bashkohen njerëzit edhe nisin për në Prishtinë. Po ashtu e përmendet pra që do të ketë numër të madh. Njëkohësisht pra Kadir Veseli vjen vetë nga qyteti i Mitrovicës. Si ka qenë ndoshta themi pritja e njerëzve për të bashkangjitur për në protestra në Prishtinë? Edhe për këtë arsye mendoj se ka qenë. Është kjo pra një arsye më e fortë. Edhe kjo arsye sigurisht është e fortë për shkak që është lidhja më e fortë emocionale, mirë po çka është e rëndësishme të potencohet është e rëndësishme se kjo marsh nuk ka të bëjë me individin, kjo marsh ka të bëjë me themelet e shtetit të Kosovës dhe ka lënë për mosën jo vetëm të një shteti apo të shtetit të Kosovës niveli edhe për mos aty është për gjithë kombin shqiptar. Pra ne kemi parë ditëve të fundit mbështetje nga të gjithë njerëzit ku ndihen krenarë që janë shqiptarë, për kanë mbështetur dhe kanë thënë se dhe të bashkon këti moshi. Me qërë faleminderit shumë, zotit Tahiri, për kohën. Atëherë, ne veç po shohim sheshin e zbrazën, ndoshta edhe për shkak këtë kohës e cila është, mirë po këtu kemi disa qytetarë, provojmë të ndalim, nëse veç të shohim përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, apë nga tregoni, nesër, apritni ti bashkangjitën i marshit për mbështetje të krerve? Pa tjetër, une pëmë tonë qysh për i fillimit, sakrifica atyre, është ajo që na pegzojmë sot lirin, edhe i boj ftesë pa dallim ngjyra politike, i madhe i vogël, kush është i aftë nesër me marrë pjesë në këtë marshin, me thonë, marshin e krenarisë. Për mua personalisht është marshi i krenarisë. Nga ky vend vjen edhe Kadri Veseli, është kjo një shtyt për të marrë pjesën në protest? Patjetër. Edhe cilat janë pritjet e juaja nga? Po unë pres, nështë ka me konë numër rekord. Për gjitha thëmë protestave ose marsheve ose përkrahjeve, kjo e meritojnë ata njerë që kjo numër tjetër e ka. Faleminderit shumë ndëru. Faleminderit shumë. Atëherë, të vazhdojmë, kemi këtu edhe një qytetar. Përshëndetje, nëse mund t'ju pyesim shkurt, a do t'i bashkangjiten i nesër marshin që do të organizohet pra nga Mitrovica apo në Prishtinë? Po, gjithsesi edhe pritet një mobilizim shumë i fort nga ona Mitrovicës, tash të shohim. Cilat janë pritjet e juja lidhur me gjykimin që do t'ju bëhet?
pritjet janë, tash si që për dijet, gjykota ka vendosë për dosane që nuk janë. Ashtu, po na do dojnë të të marshojmë njërë të organizume, qëtë dhe do t'i tregujmë gjykotës që ne jemi pro qirimtarëve tunë. Qarë falim dirit. Falim dirit. Atëherë, ne e mbyllim me kaq këtë lidhje direkte nga qyteti i Mitrovicës, njëkohësisht pra edhe me mendimet e qytetarëve, të cilët pritet të bashkangjiten marshit dhe protestës pra nesër që do të nisë nga qytetet të ndryshme për në kryeqytet ku do të protestohet për disa orë me radhë. Faleminderit shumë Saranda për